kemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë në rubrikën Opinion për të folur për Kosovën, sepse Kosova do të shkojë në zgjedhje të parakoshme brenda 40 ditëve, kjo pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Ndaj ne do zhvillojmë një lidhje të drejtë për drejtë Skype me nënkryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Xhavit Haliti. Zoti Haliti, përshëndetje. Përshëndetje zoti Haliti. Përshëndetje, mirëmbrëma. Çfarë do të thotë për Kosovën të shkojë në zgjedhje të parakoshme në këtë periudhë, zoti Haliti? Po, unë po besoj që kjo do të ndodhë, por mendoj që është strategikisht gabim i madh dhe i panevojshëm për të shkuar në zgjedhje. Zgjedhjet kanë shumë me u bërë edhe pa ndodhë zgjedhjet, kështu që po besoj që në të ardhmen do të kemi parasysh me rregullu edhe problemet kushtetuese, siç është kushtetuta, amandamentimi i saj dhe të përcaktohen gjërat ashtu siç duhet të jenë në një vend demokratik dhe jo të jenë të manipulueshme nga krerët e shtetit cilë do që ushin ata. Zotë Haliti, Kosova është një moment ku do të caktohet një parlament i ri, pra një qeveri e re. Kemi një qeveri e cila tash e ka humbur mandatin e saj nga gjykata kushtetuese, megjithëse do të vazhdojë detyrën, por dhe i president, pasi dhe posti i presidentit është bosh, pavarësisht se zonja Osmani është ushtruese e detyrës atje, është e gjithë ky spektër, pra për tu plotësuar në muajt në vazhdim, duke nisur ndoshta nga fundi janarit kur mund të jenë zgjedhjet parlamentare. Sa e komplikuar është e gjitha kjo? Po tani, ne kemi pas një përvojnë, kur e kemi, qoftë jemi vetë shkarkuar si parlament, qoftë kemi rëzuar qeverinë me marveshje në variantet të ndryshme, por ajo që duhet ta kemi parasysh është që rregullat janë të përcaktuara sakt në kushtetutën e Kosovës për situatat e tilla. Duke pas parasysh që edhe kur bjen në parlamenti, kryesia kuvendit është aktive dhe është në detyrë, atëherë po besoj që të qenërit e kryetarës së parlamentit edhe presidente e përkohshme, atëherë besoj që mund të funksionoj kjo si çështje. Nëse ajo nuk kandidon dhe nuk del në fushat për vetën e saja. Përndryshe, nështa do të kishte pas mundësi që të ketë edhe një zgjedhje tjetër shtes, sigur të kishte pas vullnet pozitiv që të mos shkohet në zgjedhje për të shpenzuar kohë, për të shpenzuar kohë në kushtet e pandemisë, përmes së cilës neve na pamundsohet realisht kur kam parasysh legjislacionin në fuqi për pandeminë edhe mundësia për të bërë fushat, por mbi të gjitha humbja e kohës ndoshta edhe në 6 mujor të paktën deri në krijimin e institucioneve demokratike të Kosovës, deri në krijimin e parlamentit, krijimin e qeverisë së re dhe kjo. Unë po besoj që duke marë parasysh edhe raportet që janë, edhe anketimet që janë bërë, askush nuk do tjetë në gjendje që të formoj qeverin, pa marë parasysh që disa trumbetojnë që do të bëjnë me njëherë dhe do t'i fitojnë zgjedhjet, prapë se prapë do tjetë pothuaj se njëta situatë, prapë se prapë do të detyrohemi me hy në koalicion njëni me tjetërin, për të arritë që të krijojmë një qeveri stabile dhe për të zgjedhë pastaj edhe presidentin e vendit. Zotë Haliti, Partia Demokratike e Kosovës shkon në zgjedhje pa figurat kryesore të saj. Është një penalizim kjo për partin, apo është një bonus më shumë? Jo, normalisht që është një penalizim jo i vogël, është shumë i madhë, sepse kam parasysh autoritetin, kam parasysh fuqin që kanë pas brenda Partisë Demokratike si kryetar, edhe ish kryetari partisë, por edhe zoti Veseli, por ne do të përpiqemi maksimalisht
që ta kompenzojnë mungesën e tyre në gjithë këtë situatë që është krijuar, duke marrë parasysh edhe situatën që kanë ata, por edhe problemet që na dalin tani neve si parti për të bashkuar, për të pasur një ekip të fuqishëm në fushat dhe për të sjellë në vend të dëshoja edhe dëshirat e atyre që nuk janë mesin ton përkohësisht, por ne do të luftojmë për të fituar zgjedhjet. Zoti Alidhi, ndërkohë që Partia Demokratike e Kosovës deri tani është shprehur që do të hyjë vetëm në zgjedhje, pa jo si pjesë e koalicionit, duket se të gjitha palët këtë herë do të hyjnë më vete në këto zgjedhje, ju ende nuk keni një emër që të jeti nominuar për kryeministër të ri të Kosovës, apo jo? Tani unë mendoj që nominimi për kryeministër gjithmonë është bërë gabimisht, duke e sakrifiku realisht një pjesë të elektoratit dhe duke sakrifiku në një vend edhe në parlamentin e Kosovës për të shty krerët e partive se kush po bën vota më shumë. Mendoj që është e gabueshme duke i pas parasysh sistemin zgjedhor që kemi ne në Kosovë, po besoj që nuk do të garojmë me për të bërë vota për një figurë, do ta kemë përcaktuar, po besoj, emrin e kandidatit për kryeministër, por do të luftojmë që të bëjmë votat që të kemi sa më shumë deputet në kuvendin e Kosovës. Pastaj nuk është as pak më rëndësi se merr vota më shumë kandidati i një partije ose një partije tjetër, kur është në pyetje zgjedhja pastaj e qeverisë dhe zgjedhja e presidentit. Edhe pse mendoj që më mirë do të kishte me qenë që presidenti të zgjidhet akoma pa hyrë në zgjedhjet parlamentare, me qëllim që të kemi një institucion e presidentit të zgjedhur dhe të ketë një fuqi, do të thoja, që do të ketë një pozit relaksuese në raport me partit që garojnë. Po mund bëhet kjo? Ka kohë fizike për të bërë këtë? Po në qoftë se ka vullnet, pse s'ka kohë? Zoti Aliti, më njëherë pas vendimit të gjykatës kushtetuese, është shprehur dhe kryeministri në detyrë i Kosovës, zoti Hoti, që ka respektuar vendimin e gjykatës kushtetuese, por ka bërë thirrje që kuvendi nuk duhet të shpërbëhet përpara se të votohet buxheti për 2021-in. Ju si e shihni këtë, i bashkoheni kësaj thirrje? Unë personalisht mendoj që është e domosdoshme që të bëhet kjo, sepse nëse s'kemi buxhet, ne s'mund të ndajmë buxhetin as për zgjedhjet që duhet t'i bëjmë. Në qoftë se nuk kemi buxhet dhe mos miratimi i buxhetit deri në konsolidim të parlamentit të ri, unë mendoj që i merr një 4-5 muaj me siguri. Atëherë do të mesin shumë keq edhe institucionet ose buxhetorët që janë të varur nga rruga që e morin. Nëse zoti Aliti, ndodha ashtu siç thoni ju, pra që disa partitë mendojnë që ta zgjedhin presidentin përpara se të shkohet në zgjedhje, do të ishte kjo një farë do të përbënte kjo një farë pazari politik, do e quanim ne në Shqipëri, që do t'i vyen dhe këture partive dhe për zgjedhje dhe për krimin e qeverisë më vonë. Unë mendoj që edhe në Kosovë dhe në Shqipëri politika është pazar. Nuk është diçka e re, si që është edhe në vendet e tjera të rajonit, sepse do mos dëshmërisht në qëse se ke shumicën e votave, atër ti duhet bëjsh pazar, ose duhet të bisedosh, të negociosh, si të tush quje, po negocimi një kosisht është një farë bëj pazari që merën vesh partit me zveti, merën vesh lidert me zveti. Po, dhe që është normali, po. Dëshme. Zoti Aliti, gjitha këto zhvillimet një pasqyeshme dhe intensive në Kosovë, zhvillime politike e kam fjallën, sa e kanë që orientuar jetën politike në Kosovë? Sa kanë ndikuar?
Par nga syri i Tiranës, shumë herë kur bisedoj me miqtë e mi, më thonë se ju e keni më mirë, se jeni më të qetë, jeni më ashtu. Vërtet, situata në Kosovë nuk është e mirë sa i përket situatës politike dhe gabimet janë të njëpasnjëshme për këto tri legislaturat e funit cilat ose në cilat i kemi bërë vetë dhe i kemi qu vendin në zgjedhje dhe absolutisht nuk ja kemi arritë qëllimit për ta bërë atë që kemi menduar para se të bëhen zgjedhje. Pandaj duke pas këtë parasysh, unë po besoj që zgjedhjet e kësaj rade do të përfundojnë në që ose shkojmë në zgjedhje vërtet, por nëse ne nuk e amandamentojmë kushtetutën e Kosovës, prap do të mesin me një situatë jo të kançme. Në të shkuptim, çfarë kërkohet konkretisht të ndryshohet në kushtetut që do t'i shmangte këtë situata? Po duhet domosdoshmërisht të bëhet ligji zgjedhor, sepse ligji zgjedhor i Kosovës është në ligjet më të këqija të mundshme në botë. Kështu unë mendoj. Po pse këte nga ne duket sikur është më i mirë ai i Kosovës, ju e keni keq. Jo, pastaj shih. Sepse në çdo herë kur kryen zgjedhjet, vetë partitë politike ngelen në situatë të keqen me zvetë dhe gara nuk bëhet në raport me partitë tjera, po kryesisht bëhet një garë me zvetë. E të visur brenda llojit, në brenda partive dhe jo parti me parti. Kandidaturat nuk garojnë kundër partive tjera, por realisht gara më shumë është brenda partive se sa që bëhet garë kundër partive tjera. Dhe kjo të krijon një situatë jo të këndshme brenda partive, pasi të kryen zgjedhjet dhe kuptohet edhe në raport në parti tjera. Por kështu e kanë situatën gjitha partit parlamentarë. Do t'i kthesha edhe njerë çështjes së presidentit, sepse ju thatë diçka që na kishte shpëtuar nga llogaritja, në fakt që nëse zonja Osmani vijon të mbaj postin e presidentes në detyrë, ajo nuk mund të kandidojë në zgjedhje, apo jo? Këtë thot më parë. Po, unë besoj që s'do duhet të kandidonte, sepse nga pozicioni i presidentit... Po, do ishte pak e çuditshme. Kështrusit të detyrës e presidentit të garosh është absurd. Kështu unë mendoj, edhe pse nuk është e paraport me kushtetut, me gjithatë është një diçka që nuk shkon. Mundësia tjetër që sot, ose kemi diskutuar dhe në herë, por dhe sot ishte dikun në përmedia, është që të merë pozitën e presidentit përkësisht kryetari gjukatës kushtetuse, por edhe jo nuk është asë kunda të këtësume në kushtetutën e Kosovës. Kjo pjesa tjetër po. Pra ne po them që për t'i u ikur këty në akrobacioneve, dhe në qovë se zonja Osmani dërshon të futet në zgjedhje e dhe jo, unë mendoj që do të duhet të zgjidhet presidenti para prakisht. Në bashkë me bugjetin të zgjidhet edhe presidenti i Kosovës dhe të vazhdojmë në variantin që e merën vesh të gjithë. Puna parë, parlamentit parë, në qovë se nuk e ndrojnë, nuk e amandamentojmë kushtetutën, nuk e ndrojmë ligjin zgjedhor dhe nuk e amandamentojmë të paktën këtë rregullorin e kuvendit, gjithmonë do të ketë probleme dhe kushtet të pafavorshme për të funksionalizu edhe parlamenti, edhe qeveria për të pas një funksion të duhur. Do të thotë që ju sërish prisni edhe nga këto zgjedhje, pra paka shumë një vit pas zgjedhjeve të kaluara, prisni sërish një qeveri me i mandat jo të fort, jo shumë stabil në parlamentin e Kosovës, pavarësisht se partit tjera mendojnë që do kenë pozita shumë të forta këtë herë, si vetë vendosja për shumë. Po tani unë uroj që të mos ketë në këtë vakumin institucional që të mos ketë problemet e natyre dhe rëmuja politike që të më shketë. Kjo është me rëndësi për Kosovën, por anën tjetër nuk e di, janë bërë sëndajët të ndryshme, e din situatën për afërsisht, dhe po besoj që qytetarët të vendosin se
kush do të jetë, por ata që ta marrin shtetin, ata që do të jenë shumicë dhe do ta bëjnë qeverinë, uroj që të punojmë së bashku që të krijojmë politika shtetërore dhe jo politika të Kosovës dhe jo politika partijake. Këto janë zgjedhje që zhvillohen në kohë pandemie, zoti Aliti, keni patur edhe ju shifrat larta, diçka më ndryshe këto ditë, kanë rënje të numrit infektimeve, por si është situata tek ju dhe si po përjetohet? Unë nuk e besoj që ka rënje, por ka më pak testime. Si të qoftë, ne, do të qeveria Kosovës ka marrë masa pak më drastike se sa qeveria Shqipërisë, se pak a shumë aty jemi. Dhe nështa është kufizuar më shumë duke obliguar dhe duke qenë më të rrëmte dhe policia në raport me qytetarët që kanë dalë pa maska dhe kuta diodë. Por edhe orari kufizimi i levizive ka qenë maj vogë dhe nështa kjo kanë diku pozitivisht. Njerëzit janë të mërzitu, njerëzit janë të në një forme të friksuar nga pandemia, por shtibësht, tani, uraj që edhe Kosova dhe Shqipëria të kenë sa më shpejt vaksinën dhe nështa të lirohen nga kjo barë edhe qeverit, por edhe qytetarët të cilët shumë raste po fa që po kalojnë në situata të rana, kemi vetvrasje, kemi qas kemi. Një pyetje të fundit nga unë, zoti Aliti, gjatë këti viti ne pam përfshirjen e faktorëve tuaj në jetën politike të Kosovës në mënyrën më të drejtë për drejtë se që kishim parë ndonjëherë më parë. Si duket në këtë moment situata në lidhje me miqtë ndërkombëtarë, duke qënë se edhe ata kanë momentet e tyre tani të një përshtjellimi politik të quajmë kështu? Tani, sa i përket miqtë ndërkombëtarë, varet kush si mund të interpretoj, por unë du të besoj që Kosova është interes përëndimor dhe nuk e besoj që ka rënë interesimi për Kosovën. Interesimi i tyre është që ne të përpiqemi të ecim me këmbët tona, me këmbë në tokë dhe të përpiqemi maksimalisht që t'i zhidhin problemet vetë pa pas nevoj që të bëhen ndërhyrje. Sepse edhe kur janë bëhen ndërhyrje, edhe kur në një farmëri është pozu diçka nga anën dhe këmëtarve, neve i kemi kesh kuptu këto, ose i kemi kesh përtuar këto vendime, sepse gjithmonë është theksu që nga detyroj kjo, nga detyroj ajnë, nga detyroj kjo ambasadë ose ajo ambasadë. Andaj unë besoj që deri në fund, deri në pike në fundit, vlimit do të ja, para vlimit, nuk do të ketë në një përzirje ose në një përpjekje për të përdor tutelen, por do të përpichen që të në ndihmojnë kuptimin moral të asaj të fjales, që ne të bëhemi vetë ata që duhet jemi për të organizuar zgjedhjet e mira, zgjedhjet pa probleme dhe të krijojmë institucionet në mënyrë demokratike. Zotëriti, faleminderit për lidhjen e drejtë për drejtë për me Skype. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe për ju, më pafshi. Faleminderit dhe suksese Kosovës në muajt në vijim. Faleminderit. Ne përfunduam për momentin, do të shkojmë në një hapësirë publicitare. Vion Sport News me Enxhi Bibën, shikim këndshëm.